A keni parë nuse me të bukur se nusja e shpat kasopit? Shpat kasopi është një nga këngëtarët shumë të dashur nga publiku. Shpatit, epitetin e babait, ja ka dhuruar gruaja e tij Selvia. Deri me tani, nuk e kemi parë si nuse gruan e Shpatit. Simin e fundit, ajo la pa fjalë të gjithë ndjekësit e saj. E grimuar dhe me frizur, ajo duket si një princesh. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të reja rreth showbizit.